Ende sot në datën 10 prill, janë 20 bashki që nuk kanë sjell asnjë propozim për ambientet ku do të vendosen 34 KZAZ. Për shkak të neglizhencës së kryetarëve të njësive të qeverisjes vendore, jemi në kushtet ku KQZ nuk ka ende selit për 37 komisione zonale të administrimit zgjedhor, zyra në të cilat do të zhvillohet mbledhja e parë dhe do të bëhet konstituimi i tyre. Deri tani kanë sjell propozime 41 bashki për 56 KZAZ. Duke marrë në konsiderat se afatet kohore për kryerjen e procedurave për ngritjen dhe konstituimin e KZAZ-ve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ju bën thirrje kryetarëve të njësive të qeverisjes vendore të sjellin në mënyrë urgjente propozimet për ambientet ku do të vendosen selitë e KZAZ-ve.